Shënohet viktima e tretë nga gripi sezonal. Bëhet fjalë për një burrë të moshës 50 vjeçari i cili ka qenë i shtruar në klinikën e pulmologjisë, ndërsa numri i viktimave nga gripi po shënon rritje. Numri të prekurve po tejkalon edhe pritjet e kompetenteve. Javën e fundit, Instituti i Shëndetit Publik ka regjistruar rreth 5600 raste të reja me grip, që është për 70% më i lartë në javët paraprake. Pavarësisht rritjes drastike të numrit, autoritetet ende nuk e shojnë të nevojshme ndërprerjen e përkohshme të mësimit në përshkolla, me qëllim që gripi të mos ketë për hapje dhe më të mëdha. Nga Instituti i Shëndetit Publik thonë se Dikasteri i Arsimit nuk ju ka dërzuar të dhëna se sa fëmijë mungojnë në përshkolla, me qëllim që të kenë një pasqyrë të saktë të gjendjes. Duhet në mënyrë racionale si qasemi çështjes. Nuk mund të sillni masa nëse nuk e dini se çfarë po ndodh në teren. Është e nevojshme të mblidhen të dhëna, të dihet saktë çfarë po ndodh, marr parasysh edhe disa fakte të tjera. Numri madh i prindërve ndoshta nuk i lëshojnë fëmijët në shkollë për shkak se i shmangen kësaj periudhe. Sidoqoftë, na duhen të gjitha të dhënat e detajuara të sakta që të mund të jo vetëm komisioni, por të gjithë të ndërmarrin qëndrime, konkluzione dhe në bazë të kësaj të ndërmerren masa adekuate, deklaroi Gordana Kuzmanovska, Instituti i Shëndetit Publik. Edhe pse shkollat mbajnë evidencë të përgjithshme të mungesave të nxënësve, ministri Ademi nuk posedon të dhëna se sa fëmijë nuk janë në bankat shkollore si pasojë e gripit. Tha se pret nga autoritetet shëndetësore ndërmarrjen e hapave konkret. Për momentin nuk kemi diçka konkrete, e ndjekim situatën dhe nëse është e nevojshme do të ketë edhe prolongim të procesit edukativ arsimor, varësisht prej konkluzioneve, të cilët rrjedhin nga institucionet përkatëse kompetente, tha Arber Ademi, ministri i Arsimit dhe Shkencës. Pavarësisht se institucionet nuk vendosin të shpallin epidemi, në shumë shkolla të vendit, numri i lartë i nxënësve posaçërisht fillorist, si pasojë e gripit me javë të tëra nuk e ndjekin procesin mësimor, pos nxënësve në për disa shkolla mungojnë edhe mësimdhënësit.